Marun Pumba se. Dhe e tashim me, se s'pësi jale me tashim. Ora shivi qik. Dhe e tashim pur. Ora shivi qik. Ara, ke tur. Ska lezat tashim. Ka tur kolla o quna. Jo se kam tur pur, po se s'jam përgatit për ato gjoni. Ishte gjo ka kur. Ma e qik e shkift. Ore majës të zbritër! Ka turp me rëpë shpije, nuk do me dalë kjo. Jo turpa, për sot turpa, për kam një vit që se kam trakuar. E, kush do vit në takuje me, ja ku jam tu, mes trenit jam. Nuk e treni. Kena në një kënë e vërdalë. Kush do marrë me pikë kafe? Hajde marrë pikë kafe! Kush, ku të ikim, që veni të ikim? Ku të ushi jemi? Do t'ju thena lokali në Nacho. Edhe kush vje i pari. Kamer pakujt kafet. Kush vje i pari kamer pakujt kafet. A mirë. Sot e gjitha këtë loj sportit tje ova. Se më më s'ki tur ova. Ima që s'kam tur punë e më përës. S'kam tur si për ova. S'kam tes gjumë këtë ova. A rëpshikin e ngetë në trafik. E amër quna në amyte në halet.